الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار أفلن درمتم ماضي الزدن فلن درمت مطلق دم فلن درمت مطسي جرد أشتو سيشمري كون مادش دي أكيد فلن درمت أصدقي تدلو دمين فعل دم شرقي يمين ماضي فالس أصدقي تدلو دمين مصدنات تبين شبيد كردو مصدنات جوج ترغن پر مادش دي تند مصدنات سويج پر لطن أفريكا پرتي أسنى تشوريا كردو مصدنات زمن جان پر مادر أتاكيمن يا نفس توبي فإن الموت قد حان وعصت الهوى فإن الهوى ما زال فتانا في كل يوم لنا ميت نشيعه نحيي بمصرعه آثار موتانا يا نفس مالي وللأموال يجمعها وأخرج من دنياي عريانا ونفسهم Përdoj se vdekja po afron, çdo ditë prej nesh një të vdekur ne shoqërojmë. Lëre mëkati se mëkati që t'i mashtron çdo ditë prej nesh një të vdekur shoqërojmë me përcjelljen e tij mbi gjurmët e të parëve kalojmë. O nefsi im, pasurinë lodhesh duke mbledhur e prej dynjas dhe prej saj i zhveshur. Eshhedu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Dëshmoj se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu Xhella Xhelaluhu. I vetëm i bashkëqë në atributet në krijimin e ti, gjithashtu edhe në adhurimin e ti. Innehu me jeti mujil rabbehu mujiliman jeume në qiyama, fa inne lehu jahenneme la jemutu fiha wa la jahja. Dhe të vërdejt a i cili për paracitet për paravallu dhe në shumë ditën e gjykimit, më katarë dhe kriminet, a i dhe të jeti për nimin e Allahu dhe në gjelalu mu, asë nuk do tjetojnë të edhe asë nuk do të desin, a do tjetë në fujtje, e nuk mere të vesh të ashtë në jetë, po është në vdekje pra, sepse do tjetë aty të nime të aqë shumëta, sa që edhe vdese edhe në gjallet pra, do t'i vi vdekja për të vdekur përsa i nuk vdes, dhe i momentin e punë i sa që duke vdek përsa i nuk vdes, pra dhe i kthehet përsërisht deri pra për fund të nimin e Allahu dhe në shanu. O me i e ihi muminën ka të amin e salihabit, dhe vëna i ke në umon dhe rëgjatë në ula. Ndërsa të cilët, paracitën për para Zotë, në ditën e gjykimit, si besimtarë, si dhe mirë cilët ishin të vishën, edhe ishin njerës për mirë, edhe njerës për mirë e sajtë besimit të tyre, me të vërtet për ta janë gradët e larta që i përgatitur Allahu Xhella Xhelaluhu. Po është edhe emna adhimëna,
وإمامنا وحبيبنا محمد رسول الله سيكون ستشمعين سيد ماضي يون بريسي يون إداش بيون محمد عليه الصلاة والسلام يشتروب ذي ذكر الله جل جلاله فهم هذه الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت يسجور من دي بريد سيد سيدي يمن لغريب دويت سيد بنام përdiqën që do të jetë pas vdekjes, pra përdiqën që vjen pas vdekjes. Imam i Zot Kurani Famlar na kujtoi neve dhe na e tha qartë asi kur e shpallim shpalljen dynore. Kullu nefsin dha iqatul maut. Me të vërtetë çdo shpirt i gjallë do ta shijojë vdekjen. Çdo shpirt i gjallë do ta shijojë vdekjen. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah. E juve në ditën që do të paraqiteni për para Zotit, do të merrni shpërbimin për gjithë shka që keni punuar këtë jetë, femen zuh si hanin nari o dhe të shkite e gjendet e fëtat faz, o me lë hajatë të dunja ila me ta urgurur. E në ditë kur jetë në shpërbimet, mas logaritës për gjithë shka që ke punuar, nëse ti vullaj im, edhe nëse ti motra ime do të jesh i shpëtuar për dënimit Allah, në fund logaritës, nëse logaria të tek se ti ke shpëtu të njimit Allah, atere, kjo është shpëtimi dhe kjo është fitorja, sepse dynjaja që i mashtron shumë për njerëzë, kjo jetë e cila i largon shumë njerëz nga Allah dhe nga rruga Allah, ajo është pra jena mashtruse. Kur zbriti kjo ajet i madhë, engjët e Allah dhe të thënë, mutna o Rabbin Izza, vdiqëm, qenjëm i të vdekshëm, pasha kënarin e Allahut. E nga këtë moment a i cili është logjikshëm, edhe a i cili ka mendjen edhe ka zemrën edhe shpirtin, e kupton se a i është fundimi i gjithë cilit që është i gjallë ose që quhet i gjallë. Çdo shpirt i gjallë do të shijojë vdekjen. Do të vdesë çdo i madh edhe i vogël, çdo i pushtetshëm ose i papushtetshëm, i pasur apo i varfër, çdo profet ose njeri i thjeshtë, i shëndosh apo i smur, çdo asket apo adhurues, çdo besimtar apo mohues, çdo shpirt i gjallë do ta shijojë vdekjen, përveç atij që është i gjallë dhe i vetmi i cili nuk vdes kur Allahu xhelle xhelaluhu. Madhi i madhi Zotëve na përmendin Kur'anin familjar qartë si, se edhe ata të cilët i duruhen ose i ruhen vdekjes, nuk kanë shkëtim për saj. Ejna ma të kunu ju të rikku mërnau, vëllau kunë të më fi burujit më shëgjete. Kudo që i e një juve, vdekje që ka caktua bau që të shabu dhe ka për hak për gjithë cilin për jush, do të gje i juve në qdo gjendje në qdo moment, madje dhe si kur fshieni në kushtjeta edhe në fortifikata shumë mirë të fortifikuara. Imam Ibn al-Qayyim el-Jauziye, Rahimullah Zotim Shiraf Thot, për dhe sa njeri ju nuk ka për fundin tjetër veç vdekjes, dhe nuk ka për mes tjetër veç varje, për dhe sa nuk ka për emtim tjetër të vërdet veç ditë të zhjimit që të dali për para Zotit, e stacioni ditë të tjetë ose në përrajës ose në ferë, e ka hak dhe obligim, që a i të mendoj për përfundimin e ditët për gatitët për ati që okupon dhe të okupohet për logarin që do t'jami për para Zotin. Madje kur ka numëroj vetë vetën e ti, ka numëroj si një njeri për i të vdekurë, sepse çdo gjë që pritet është e afërt me gjithë dy mund duket shumë larg, ndërsa e largët quhet ajo cila nuk pritet që të vi. In të tëve dhe një nasi hisabu, o unë fi gafletin muhridun, me të vërdet një shafruar logaria njerëzve, e kam shumë bram logaria në njerëzit në ndajtë se e kanë darë, por sa të janë të hutuar dhe i kanë të në shpinën të i fatit të këtë ma. Inë ma të muhadunet e atin, o ma hënë të më bimë oqësin, me të vërdet ajo që ju përëntohet i juve, përëntimi Allahu që në shamu, është duke arë, a i është kalitet, do të vijë pa tjetër, e juve nuk mund të shmangin do të të, dhe nuk mund të shpëtoni këtë përsaktimit Allahu të lëgjeralu mu. Si mund përgatitemi neve për këtë ditë, si mund të jemi neve vigilen, edhe si mund të bëjmë neve për ditën, pra që do të jetë pas vdekjes pra të që nga përë. Profetja Rejnë Salat, selam e thotë qartë të zinë, në një hadim, shtojini,
përkujtimin e vdekjes. Shtohemi përkujtimin e vdekjes, sa jo e zbut semën. Ajo e fjellon mendje, ajo largon nga mëkati dhe e shkon durimin, ku im në lëmaut e lëdhit e firru në minu, dhe im në mëmë në apikum, thuaj, vdekja të cilës juve i ruveni dhe i shmam në një asaj, ajo do të takoj juve në momentin që e ka caktua Allahu Xhelle Xhelaluhu. Imam Kurtubi u Zotin Shërof thotë, ulemat e islamit, pra djetarët e islamit, të gjithë kur kanë folur për vdekje, kanë thënë se vdekja nuk është dukje të pare, por se vdekja është një moment ndërprerje e lidhjes që ka trupi në shpirt, është kalimi nga një banes në banesën tjetër. Vërtet, Allahu Xhelle Xhelaluhu e quajti atë fatkeqësi dhe është fatkeqësi, fa asabet kum musibet rinaut, dhe juve ju goditi fatkeqësia e vdekjes. Por fatkeqësi më e madhe akoma është kur njeriu është i hutuar nga ky moment pra që është vdekja, kur njeriu nuk punon për ditën që do vi pas vdekjes dhe nuk përgatitet për ditën që do dalë për Allahu Xhelle Xhelaluhu. Kjo është fatkeqësia më e madhe. A ke mendu në i herë të im, sepse neve po flasim sot për një realitet i cili është për ty edhe për mu, është për gjithë se cilin për nesh, e nuk është për dikë tjetër që është veta e tretë. A ke mendu në i herë që ky moment për cilin po flasim neve, se nuk është puna që neve të shqitërime dhe t'i fusim frikëm njëri tjetër, por është puna që t'i tregëm realitetin edhe t'i demi gjëra për shumë si për momentin që do të vi vdekja, e momentin që ty të rëndohen gjithë gjymtyrët e trupit, madje të rëndohet edhe gjuha, e të hapet shikimi dhe të hapet perdet, e momentin që engjëlli i vdekjes do të qëndrojë tek koka jote, e ti me trishtime dhe me angst të madh prep një fjalë për ti, i cili do të thotë, ose e jetu e nefsu të ime, o shpirti mirë, ose do të thotë, e jetu e nefsu në habite, o shpirti keq, e dëshiri, pra përgjësohu me përqimin edhe me karsin Allahu, ose përgjësohu me dëmimin e Zotit, Zotin arruaj. Të rudja e i seram, të qëndron dhe një ditë mirame dhe falej, shëtnin se këtë pogër i cili qëndron dhe mirame, e për një moment fillon të meditoj edhe të frutët me ti me thela dhe thotë, Subhanallah, i në dhëruar që Allah, qëfar për kryu Allah, një insekt i vogël. Jam shumë kurios të të di se qëfar ka i në jetën e vetë, qëfar për përjeton për dhe momentet, qëfar është duke për kryu insekt. Atëherë Allah u Xhelle Xhelaluhu i jep mundësin që ta dëgjojë insektin duke i thënë dhe duke ju drejtuar atij. Ja Daud, o Daud, për Zotin thotë, unë adhuroj Allahun edhe i frikësohem atij. E në këtë moment jam duke e lutë Allahun Xhelle Xhelaluhu që të mbledhsoj momentin që të ndahem nga kjo jetë pa si që në momentin i vdekjes. Sepse me të vërtet, a i është moment i vështirë për çdo gjë që është gjë e gjallë. Vjen një person tek Aisha, radhiyallahu anha, Zoti qoftë i kënaqur me të. Edhe i thotë nëna e besimtarëve, jam smur, thotë, kam një smundje, nuk e di a ka shërim për mua. A ka shërim, thotë, për mua, i thotë Aisha, nëna e besimtarëve, i thotë, cila është smundja jote. I thotë smundja ime, o nënë e besimtarëve, është ngurcimi i zemrës. Falem, nuk ndjej. Unë e lecoj Kur'anin, po nuk e ndjej. Unë që nështu lecoj për xhenetin edhe për xhenemin, po nuk e ndjej. Unë që nështu bëj biseda të tare, po nuk i ndjej. Edhe nuk, ato nuk më ndikoj një jetën time të përdiqme. Mu ka ftohtë zemrë. Atëherë Aisha, radhiyallahu anha, i thotë, Allahu Ekber i thotë që farë smundje të rëndë që paske. Pa tjetër thotë edhe mos u vënasë një sekundë. Pa tjetër thotë me shpecit ma dhe thotë shkotot edhe vizitot smurët. Vizitot smurët që të përkujta shamon që në shano dhe të shkosh mirësit që ka pari ma dhe i zotë. Gjithashtu thotë ndiqë edhe për cilë të vdekur i gjenazët. Shkone për gjenazët dhe të nëjtosh momentin që do të vdesin, që të gjithë që të fjellohesh, se kjo është problem shumë i madhe dhe kjo është smundje shumë e rëmë.
dhe të kujtoha e thot, vetën një për të vdek, vetën për të vdekurve, të vëtta I në nau, pra në mroj e vetën tënde, një për të vdekurve nga moment e moment. Sehli në abdila, të sturi thot, tre veta thot e dëshërojmë vdekën, tre veta e dëshërojmë vdekën, I pari është ai I cili është ignorant për atë që është pas vdekës, I dyti është ai person I cili është I mërzitur dhe I zënuar me caktimin Allahut dhe I treti është ai person I cili është I përmbajtur takimin me Allahun xhaleshanuhu. O vllai im, te këto tre veta ku bëjmë pjesë neve, ku jemi te I pari, te I dyti apo te I treti, apo fatkeqësi e madhe që neve më duket se nuk jemi tek asnjëri prej tyre, Zoti na falë dhe Zoti na mëshiron. Në kohën e profetit alayhi salatu wassalam jetonin dy vetë të cilët ishin të fyer në moshë. E nuk ishin njëri tjetër që t'i bëjë shërbim vetëm se një djalë të ri, të birin e tyre, dhe ai I merrte në shpinë dhe I sillte për namaz, që të falnim namazin me profetin alayhi salatu wassalam. Një ditë Profeti alayhi salatu wassalam nuk I shikon dy të vjetrit në xhami. Nuk I shikon dy të vjetrit në xhami dhe bëhet merak, edhe pyet për të thotë ku janë ato dy njerëzit pra ato dy të vjetrit që vinë në xhami dhe I sjellin biri I tyre. Atëherë I thonë, ja Resulallahu I dërguar I Allahut, ai djalë që I sillte e thotë, që I sillte mbi shpinë dy të vjetrit në xhami, ka vdekur, ka ndruar jetë. Subhanallah. Lau bëgja ahadun li ahad, le bëgja ibnu l-muqadejn i lehuma. Tha profetja le I salatu selam merë një mësimo besimtar, se sikur të mbetë I dikush për dika, sikur dishte qështja me keqardje, sikur dishte qështja me logari, atyre të kishtë mbetur këtë djallë për ato dytë vjetrit, pra se nuk kam njëri tjetër kushti bëjë shërbim. Por se vdekja, në momentin që e cakon Allahu Gjellë Gjellalu vjen edhe e merë gjithë e cilin për I nesh. E me nuk e dim se kur është kjo moment, pra nda I besimtari duhet jetë vigilant, edhe duhet jetë gjithmonë I përgatitur për atë moment, edhe për ditën që do dali për para Allahu Gjellë Shanu. Nëse vdekja I vjen se cilin për I nesh, ose dikujt për I nesh në gjithë moment, a jemi neve të përgatit për atë moment që dali për Allahu Gjellë Shanu dhe t'jemi që shpesën t'jemi faqebarë, Tek Zoti Gjeleshanu edhe sigur me vdek të një, Zoti në vajtë edhe Zoti në mshirov. Në aditin e budherrit, a I pyet profetin alayhi salatu wassalam dhe I thot, ja Resulallah, ma dha kanët suhufu Ibrahim, qëfar kanë qenë fletushkat e Ibrahimit, që ju kanë shpallë Ibrahimit alayhi salam. I thot profetin alayhi salatu wassalam, ato kanë qenë gjitha urtësi, kanë qenë të gjitha urtësi, habitëm me atë cilin beson vdekjen, a beson se të vdes, si mund të gëzohet, habitëm me atë cilin beson dënimin e Allahu Gjeleshanu zjarin, si mund të hutohet dhe të vazhdojnë haram. Ndërsa, në momentin e vdekjes, një rio t'i hapen përdet, e do t'ket dy lojt trajtimesh, do t'ket dy lojt trajtimesh, nuk mund t'jetë barabart atë cilët kanë qenë besimtarë të mirë dhe atë cilët nuk kanë qenë besimtarë ose e kanë mohu Allahu Gjeleshanu. Nuk mund t'jetë barabart atë cilët janë rujt nga mëkati dhe nga e keqe dhe atë cilët nuk janë rujt. Nuk mund t'jetë barabart atë cilët ishim dhe voqëm dhe atë cilët nuk prokupun me punët e tyre. Nga të cilët u morën më shumë me çështjet e tjerëve sa me çështjet e vetvetes tyre. E Allahu Xhellal Xhelaluhu na thot: "Walau tara alladhina kafaru, walau tara id yatawaffa alladhina kafaru al-mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu 'adhab al-hariq." E kur të shohësh thot Allahu Xhellal Xhelaluhu në momentin e vdekjes, se si e gjithi marrin shpirtin mos besimtarve, ata cilët nuk kanë besu Allahun Gjeleshanu, të të shohër se si I dënojnë që në momentin e vdekjes duke I godit, edhe I thot, shioni, shioni dënimin e gjenimin, Zotin Arun. Ndërsa, për besimtarët ka trajtim tjetër, inë në ledhin e talu, rabbun Allahu, thumës të thamu, të të nëzëlu alejimul me la, I këtu alla të khafu, alla të ahzanu, o ebëshiru bil gjennetin, lëti kundum të adun, për ata cilët ishin besimtarë, për ata cilët kanë, rabbun Allah, Zotin Arun është Allahu, dhe pastaj qëndruan dhe patën stabilitet në këtë fjalë, Abdullah ibn Abbasi, Zoti qoftë I kënaqur me të thotë, ku
Shpurtimi, qëndrua dhe paga, stabilitet është që kryen obligimet që I karkoj Allahu Gjeleshanu dhe u largun nga haramet edhe nga përgjurat që ishin të ruara. Me të vërtet, atyre të të vinë engjit momentin e vdekjes, dhe të të japin përgzim, të të japin mbështetje dhe suportje, të të japin mbështetje dhe suport, dhe të të thonë kur mos u friksoni dhe kur mos u trishtoni. Neve jemi miqtë e ju e kemi qenë dy nja, do t'jemi këtë moment edhe nditëm që do t'jemi për para Allahu Gjelle Gjelalu. Profetja Rejë Salatu, se nam si shtregon në nesi, Zoti qofë t'i knaqër me të. Thorë të lidzoj, Profetja Rejë Salatu, se nam këta jetë dhe tha, shumë njerëz e thamë këtë fjarë, Zoti hynë është Allahu, por jo të gjithi që ndronë kësa I fjale, jo të gjithi që ndronë kësa I fjale dhe rinë punë, por sa I cili e ta këtë fjale, I që ndronë një jetën e ti dhe deri në momentin që dhja përsa shpirtin Allahu Gjelle Gjelalu, ata janë cilët I që ndronë kësa I fjale, ata do një ndërojë Allahu Gjelle Shalu, o Zotë hynë, ty të ludhe mina falë, dhe në mshirat, amin. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah.